Arsye përse buzqeshja jonë është vesh më vesh, është një është e hënë, dy e kemi nisur ditën mirë dhe tre pjesë e kësaj dite është Meri Gjini. Studio Meri Gjini me ne, mirë më njësë të njësë. Ja, edhe të hënat bën bukra me ty, Veri. Do njerë e di që do më thuash në një gjë, po do njerë të hënat për disa, jo për ne. Për shumicën, për shumicën. Ja, pak të trisha, se do të djelen lë familjen edhe të po dëshkë. Fund javën, si kur i rikdesh rutinës. Në fakt e kam përforcuar dhe unë duke e thënë një pak këtë pjesën e të hënës, edhe mëngjesit të sotmes, nuk është e ndryshon shumë, por do të ndryshon në vazhdimësi. Pra, hëna është tek peshit dhe moti duke cikur na i prishit që të rezin, dhe qëfar të gjuam në fund javë, na i prishën pak të rezin, gjithsesi do të ndryshoj se kalemi hënë të këtë dashi mbas një 2 orës, jam e sigur që do të bëjnë, do të nga rimbushim e me energji dhe në fakt do të nga japi më shumë energji se zakonisht, sepse nëse ka një gjë që kjo javë ka tipike, ka këtë pjesën energji së fort apo të shumë që gjithë se cili prenesh do të duhet ta manaxhoj si që duhet. Pra, kemi e para, kemi Marsin që kalon të kujorët, transitor mbi Plutonin, që në vetë vete është energji shumë e fort që do managjim të mirë, dhe dyta, me qenë se e kishe me rak, kemi dhe javën e Shën Valentinit, po në datën 14, të dyja po se ma ke përmëndur disa herë, kështu që erdhi Shën Valentini, do të kesh mundësi të jetosh në maksimum, dhe të shiosh në maksimum. Pra sa puna zbulove Meri që Suriani do festoj Shën Valentini. Po, në regull të kaj shumë që pyeti. Në fakt, dhe Suriani po dhe gaforet e tira, i kanë të gjitha mundësi që të keni Shën Valentin të mirë, po do t'i themi kur të flasim për shenja. Gjithsesi, larg situatave ekstreme këtë javë, duke qenë që realisht energjia shumë e fort, dhe ndoshta është nga të energjit që ndihet edhe në kur ecim, që ndihem si elektricitet, të më thënë të universit, pra duket si kur në bashkimi Marsit dhe Plutonit, nga qonë ekstreme lehtësisht, këshu që e mira do t'ishte të qëndrojmë largë. E dyta, do të duhet të manaxhojmë shumë mirë edhe pjesën e lëvizjeve ekonomike. Duke qënë që kur ndihemi të fuqishëm, vetbesimi është në nivele më të larta se zakonisht, kjo bënë që në të marim dhe të bëjmë veprimet të cilat nuk janë shumë të përshtatshme, mund të duken të bukura për momentin, por nëse shofim pak për të nesme dhe në vazhdimësi, duket sikur do të na shkaktoni dëme, kështu që lëvizjet ekonomike të jenë të mirë menduara apo të mirë projektuara që nga dje, jo sot për sot, jo spontane, jo të momentit. Gjithashtu, ndryshimet që duam të bëjmë në jetën personale. Venusi është e pricjapi, por gradualisht po shkon po ndikon në gradët e fundit, gjë që e bën, aq sa të bukur mund ta bëj për shenjat e ujit dhe shenjën e tokës, këtë pjesën e emocionit të bukurës dhe të jetuarit apo të projektuarit bukur të nesërmes, aq edhe maturi kërkon në strukturime të mëdhaja apo në lëvizje të mëdhaja. Sidomos për ata që duan të bëjnë lëvizje të mëdhaja me prurje të reja apo me njohje të reja, të cilat mund ta gjejnë veten shumë shpejt në një udhkryq për arsye se janë të vendosur vetëm nga emocioni dhe jo të mirë, jo të kur njifesh me të vërtet me dikë, pra, qëndrojmë nga emocioni që në shkaktoj, qëndrojmë në sipërfaqe, pa kuptuar instiktet e veta dhe kur marim veprimet të tila të përshpejtuara, zakonisht prishën shpejt gjërat. Gjithashtu, ajo që folëm me hënën e re, që tendenca për të papritur do t'jetë prezent, po, do t'jetë prezent, do vazhdoj t'jetë prezent dhe shumë fuqishëm, edhe 13, 14 në të gëdhirë të 15-ës, edhe në datën 17 në të gëdhirë të datës 18. Jo detyrimisht, për keq dhe për disa mund të rezultoj dhe shumë, shumë e mirë. Kalifnisim me dashin të cilët, ka një javë që sot edhe nesër e nisin me duke që në qëndër të vëmëndjes. Zgjidhin, apo nëse kanë për të zgjidhur çështje që përkasin familjes, fëmijëve, raporte personale, sot edhe nesër. Nga e mërkura për lëvizje që përkasin ekonomisë. Nëse e mbajnë mend, kam folur për dashin në fillimin e muajit shkurt që fola që disa do të kenë tendencën për ndryshime rrënjësore. Edhe për ata që s'kanë në plan. Në fakt, mënyra se si do të rrjedhë kjo javë, dhe sidomos data 14, duket sikur do të stimulojë në mos ndryshimin shumë të madh dhe gëzim të ri në boshtin asaj që kanë. Dhe kjo është e sigurt. Një boshtin cili do strukturohet, do të nisi këtë javë, por që do të vazhdoj deri në fundin e majt, duke bërë të mundur që ekonomia e tyre të ketë përmirësim të ndjeshëm në 6-mujorin e dytë. Ndërsa përsa i përket çështjeve që sjell Shën Valentini, ka diçka në familjen e tyre që i gëzon. Nuk është një Venus dhe shumë
shumë pasionant, por ka të ngrocinë e familjes, ka të ngrocinë e mirë, ose atë që na jep siguri dhe qëndrueshmëri që mund të mbajmë, mund të kapemi dhe mund të projektojmë të nesërmen dhe të pasnesërmen. Kështu që është e ngrohtë si datë dhe është e ngrohtë si energji. Kalojmë tek demat. Shën Valentini me Venusin tek Briciapi është një Venus i ndihmon shumë, i favorizon shumë për të jetuar më të mirën. Kalimi i Marsit tek Ujorët është një pozicion që nxjerr prioritet pjesën e punës. Dhe nëse e mbajnë mend edhe këtë pjesën e hënës së re tek Ujorët në katërkëndësh me Uranin nga demat, që u nxorra prioritet kujdesin ambientin e punës, e pra ky Mars në momentin që bashkohet, shkon edhe Marsi tek Ujorët e nxjerr prioritet maksimal, pra rëndësisë të rëndësisë veçantë për ta. Situata në punë, ndryshimet në punë, përplasjet në punë apo degëzimin që duan të bëjnë. Nëse e kanë planifikuar lëvizjen, nëse e kanë të mirëmenduar ndryshimin, po, favorizohet shumë dhe mund të ambientohen apo familiarizohen lehtësisht me punën e re. Nëse nuk kanë diçka rezervë dhe nuk e kanë menduar, këto vendime të momentit të fundit nuk e kanë fare kohën. Kalojmë te binjakët, të cilët në fakt, si vendosje Marsi, është larg këtyre, pra duket sikur edhe pse është në hyrje të fort me Uranin te dema që është në familjen, është në pjesën e mbylljes së hartës së tyre. Mos të përmend numra se duket sikur po jap mësime astrologjie. Pra kemi të dyja hyrjet e rëndësishme të javës, duket sikur interferojnë por në gjëra që kanë të bëjnë me përmbylljen, me mbylljen, me zgjidhjen. Pra janë zgjidhse dhe përmbyllse, jo hapje dhe jo nisje të reja. Ndërsa për sa i përket Shën Valentinit, binjakët janë pak të ngurtësuar ose pak më të ftohtë se zakonisht, apo ndoshta mbartin mërzitje të akumuluar që i bën që të mos ta shprehin emocionin e tyre. Emocion në fakt që do të mund të ja shohin dimensionin e bukur mbas datës 14 dhe eksaktësisht data 16/17 kur Venusi do të hyjë në një shenjë ajri së bashku me Marsin në hyrje pozitive me binjakët që do kenë mundësi edhe ata që janë në raport jetojnë mirë, por ata që janë në kërkim të zgjedhin dhe të mund të gjejnë diçka që realisht t'i zgjojë emocione të forta, të duket sikur dalin nga gjumi dimëror i tyre. Kalojmë te gaforia, të cilët për sa i përket Marsit, hyrja e Marsit mbi Plutonin në familjet të tetë u jep mundësira për zgjidhje të rëndësishme në çfarë ju keni prioritet. Pra të çfarë do lloj forme qoftë prioriteti, si qoftë në çështje familjes, si çështje pune, por njëkohësisht edhe për çështje të fizikut, edhe pse kam bindjen që më tepër i përket çështjeve të prindërve apo të gjyshurve apo gjëra të kësaj natyre. I jep zgjidhje apo kalon fillon periudha që cila në fund të ciklit të vet do të ketë dhënë zgjidhje. Ndërsa për sa i përket Shën Valentinit me Venusin përballë, minimalja që mund të kenë është që të jenë të pëlqyer apo të tërheqin vëmendjen e gocave apo të çunave të bukur që do të kenë vërdall. Pra është flirtues si Venus, ndërsa për ata që kanë raportet e tyre dhe jetën e tyre familjare, jam e sigurt që do ta ndjejnë dhe dashurinë dhe shpërtejnë ngrohtësisë që jep një Venus te Briciapi. Pra është më shumë se sa zakonisht apo në pjesën tjetër të kohës kur Venusi është te Briciapi. Kalojmë tek Luanët, të cilët Marsi do të kalojë përballë. Pra kemi Plutonin përballë në Luanëve, kemi Diellin do të qëndrojë aty. Marsi do të shkojë në datën 14, patëm ciklin e hënës gjithashtu. Do të vëjë edhe Venusi, pra janë të shumta gjërat të cilat duhen korrigjuar në raport me të tjerët, po i përket familjes apo njerëz të familiarizuar, nisur nga çështje shëndetit të familjarëve, por jo të familjes së ngushtë, ndoshta është pak më gjerë, sepse përballë ka një formë distance. Në përmirësime të çështjeve që përkasin profesionin me njerëzit me të cilin bashkëveprojnë, përmirësime që përkasin mirëqenies së tyre apo të përditshmes së tyre, që i takon kur të bashkohet Dielli me Marsin, gjithashtu i kanë të gjitha mundësitë edhe nëse kanë në plan të udhtojnë, të lëvizin, të bëjnë diçka në lidhje me pjesën sociale apo argëtuese. Është një periudhë shumë e mirë, nisur që nga data 15, në fakt, jo 13/14, se 13/14, duke qenë që është tranzitor, duke të sikur nisemi dhe themi o lere fare, pra, ka kështu jo vendosje të që mund të përfundojnë ose mund të shkojnë si që marrin vendimet. Pra, prishen gjatë rrugës ose më ndryshojnë mendje gjatë në nisjes së tyre. Kalojmë te Virgjëresha. Marsi tek Ujorët i favorizon jashtëzakonisht shumë për çfarë do ndryshimi që kërkojnë të bëjnë në lidhje me veten, nisur që nga pamja e tyre.
tyre, që nga ushqimi tyre, që nga dieta e tyre, çfarëdo lloj gjëje që i bën që të ndihen mirë në lidhje me trupin, me pamjen, me pasionin e tyre, ka momentin e tyre nisur që nga data 14 deri në fundin pothuajse fundin e Marsit. Ndërsa për sa i përket Venusit, tepër i çapi për vigjëreshën është shumë favorizues, kështu që ndoshta do të jenë ata që do të jenë më të shpërblyerit e këtij Shën Valentinin që në datën 14. Pra nuk u duhet që të presin 16-17 dhe në vazhdimsi. Ndërsa kujdesi është që të vendosin prioritetet e tyre këtë javë. Pra çfarë është e rëndësishme me qëllim që për këtë një muaj gjysmë të kenë mundësi të zgjidhin sipas prioriteteve dhe sipas gradëve të diellit të tyre. Kalojmë te peshorja, një mars tek ujorët është ndryshues. Do të sjellë ndryshime e para në çështje që përkasin profesionin apo përmirësim të kushteve të punës, e dyta ndryshime që përkasin adresës, letrave për të lëvizur, për të ikur, shtëpisë, të çfarëdo lloj gjëje që ka të bëjë me adresat fikse të tyre, nëse kanë në plan për të ndryshuar, periudha është fantastike nga dita nga data 14 deri në fundin e muajit mars. Nëse presin nga ky Shën Valentin debriciape që të marrin më të mirën e mundshme, duket sikur do të zhgënjehen nëse bëjnë projektime të mëdha, sepse këtë potencial të Shën Valentinit do ta ndjejnë dhe do ta shijojnë gjatë dieditçit të fundit të muajit shkurt dhe në vazhdimsi, duke qenë që kanë edhe mbylljen e shkurtit shumë të mirë, por kanë fantastik edhe prillin, kështu që të merren me zgjidhjet praktike këtë periudhë dhe me çështjet emocionale do kenë mundësi që të marrin maksimumin e ngjyrosjes dieditçin e fundit të shkurtit dhe në prill. Kalojmë tek akrepat, të cilët Marsi është në familje të katërt, çështje që përkasin fëmijëve, çështje që përkasin familjes, çështje që përkasin shtëpisë, pra për të rregulluar, po jo mureve të shtëpisë. Njerëzve të familjes janë ato të cilët do të dalin prioritet për të rregulluar. Edhe nëse nuk i kanë në plan, duket sikur do të dalin çështje që do kërkojnë korrigjim. Megjithatë, ajo që është si tendencë e papritur e fatit, duke qenë që është në hyrje të fortë me Uranin dhe Urani është bababallë tyre, edhe kjo ka të bëjë me marje vendimesh të përshpejtuara në ambientet të punës apo me njerëzit të punës nëse kanë pozicion drejtues. Të mos heqin asnjë nga puna këtë javë. Ta lënë t'i vendosin në javën tjetër këto vendime, këto t'i marrin në javën tjetër këto vendime. Pra, mos lëvizin askënd nga puna se ka një tendencë si për të thënë të fundit të parën, si për ta prerë shkurt për shkak të ngarkesave të tyre. Kështu që të marrin frymdyer dhe pastaj të marrin vendimet, sepse janë po ata pastaj që do kërkojnë që t'i risjellin dhe kjo nuk është se është fort e këndshme për ta të paktën, apo për sedrën, apo për krenarinë e tyre, apo të statusit që mund të kenë. Ndërsa për sa i përket Venusit, është një Venus shumë favorizues në fakt për nxjerrje më të mirën, edhe pse kam bindjen që do përkëdhelen pak duke nxjerr lodhjen e tyre, pra do të nxjerrin, do të çfarë lodhje kanë, çfarë mërzitje kanë, duket sikur do të jenë të hapur për t'i ndarë me partnerin, partneren e tyre, që në fakt duhet menduar që ta shijoj partneri apo partnerja dhe këtë pjesë, sepse nuk është nga ato shenja që lehtësisht mund të ndaj dhe mund të shprej pikat e dobta të veta. Kështu që është një moment reflektues të paktën ose minimalisht do ketë ca informacione më shumë për të ditur se si të reagojnë dhe se si të funksionojnë në lidhjet në tyre personale. Kalojmë tek shigjetarët, të cilët Marsi është në familje të tretë, ka të bëjë në fakt, nëse kanë në plan për lëvizje të gjata, shumë të gjata, ose ata që presin letrat ose çështje letrash në lidhje me lëvizjes, është një periudhë shumë e mirë në fakt, nisur nga data 14 dhe në vazhdimsi deri në fundin e Marsit. Në ata që presin çështje ligjore, çështje zyrtare, i jep mundësira shumë të mira për zgjidhje të mira, po për zgjidhje të drejta, të sakta, të qarta. Ndërkohë që nuk është periudhë shumë e mirë për të vendosur, për të marë vendime në lidhje me pjesën e investimeve. Pra, është periudhë mirë për blerje të vogla, për shpenzime të vogla, apo për blerje të cilat kanë mundësi me xhep, por jo për të bërë lëvizje bankare, duke qenë që ky Uran në këtë periudhë lidhet eksaktësisht me sistemin bankar dhe do të dëgjohen shumë lëvizje dhe me sistemin bankar. Pra, të marrin vesh se çfarë politika do vendosin për 2024-n sistemi bankar dhe pastaj të marrin mendime për investime apo lëvizje të mëdha që lidhen me kredi apo me borxhe. Kalojmë te briciapët, të cilët kanë Venusin tek vetja, kështu që do të ishte mirë këtë Venus, me këtë Venus të nxjerrin më të mirën dhe të tregojnë më të mirën, emocionet më të bukura, më të sigurta dhe më të qëndrueshme në jetën e tyre personale, po dhe familjare, edhe pse kanë bindjen që gjithë briciapët, sidomos ata që kanë familje, do ta shpërndajnë të gjithë, pra do përpiqen që të kenë, të japin ngjyra familjes, jo jetës në çift, pra nuk do ta shohin personale, po do ta shohin pak më gjerë se sa kaq. Ndërkohë që me Marsin tek ujorët, kanë të gjitha mund
mundësit për të ndryshuar çfarë nuk u pëlqen në të përditshmen e tyre. Pra duket sikur nuk është se do merrem në një gjë të madhe, po do të jetë korrigjues dhe rregullator për ato problematikat e vogla, po për të përmirësuar cilësinë e 24 orëshit të tyre. Kalojmë dhe tek ujorët, të cilët marsin tek vetja hëna e re tek ata, Plutoni aty, Dielli aty, do të vijë dhe Venusi. Janë të shumta çështjet me të cilën do të merren për zgjidhje dhe rregullim dhe korrigjim, megjithatë nuk do të ndihmoj, nuk do të mungoj ndihma e universit për të zgjidhur ato lehtësisht dhe për të marrë rezultatin që presin në çfarëdo lloj drejtimi u duhet që të shpërndajnë energjinë dhe vëmendjen. Kjo e bën që her pas here të ankohen nga vrapja apo nga përshpejtimi apo nga lodhja, por që gjithsesi do të kenë mund arsye për të krenuar në fund të ciklit të vet për rezultatin që do të arrinë dhe për gjërat që do të marrin. Të vetmen gjë që do të duhet të shmangin është vendime të përshpejtuara në jetën personale. Pra, mos të nxitohen, duke qenë që është në familje, është përmbyllës ky Venus dhe nuk është se u shkon shumë, të mos marrin vendime. Në datën 17 Venusi do të jetë pozicionuar tek ujorët, kështu që do të kenë të gjitha mundësitë që ta marrin kur Venusi të jetë tek ata, me qëllim që të jetë më i qartë, më i sigurt, por jo i përshpejtuar dhe nga pjesa Uranit, sepse zakonisht nuk është se del për mirë. Kalojmë dhe tek peshqit, të cilët përsëri me këtë Mars tek ujorët dhe me hyrjet tek ujorët, edhe për peshqit do të jetë zgjidhës ose përfundues në kuptimin. Pjesa më e madhe e peshqve janë të fokusuar në çështjet personale të tyre dhe Venusi dhe Birçiapi, një pjesë e mirë tyre ndihmoi për të qetësuar, qartësuar dhe pse jo, edhe për ata që janë në kërkim apo në tendencën për të gjetur partnerin e tyre, duket sikur ky Venus tek Birçiapi do të vazhdojë të favorizojë. Jo kaq favorizues tek ujor, kur të shkojë tek ujorët, por kanë akoma deri në datën 17-18 mundësi që të mundët të dalin, të argëtojnë, sepse dhe kjo javë, pavarësisht energjive të forta, do t'i gjej me shumë njerëz, do t'i gjej jashtë shtëpi, do t'i gjej edhe duke bërë diskutime të rëndësishme. Është shumë e rëndësishme në fakt për peshqit, për mënyrën se si do të rrjedhë java, sepse ka të papriturat, por do të duhet të jenë të kujdesshëm me komunikimin. Në fakt e ka me informacionin, e ka edhe vigjëresha dhe nuk e di pse, pra, mënyrën se si do ta ndajnë atë që din, ku do ta ndajnë, mund të përcaktojë shijen e javës. Pra, të jenë të kujdesshëm nëse u kërkohet diçka nga ato çfarë ato zotërojnë profesionalisht, ta japin ose ta thonë atje ku duhet. Edhe peshqit që kanë parsore, por edhe vigjëresha një vëmendje të vogël ta ketë tek pjesa e mënyrës se si i delegohet fjala apo informacioni. Pra është një javë jashtëzakonisht shumë aktive, ka faktorin e papritur prezent, informacioni do të jetë shumë i fortë nga përtej kufirit të vendit ton, por që gjithsesi ne do duhet të përpiqemi që të mos bëjmë asgjë të nxituar dhe nisur që nga ushqimi, pra dhe kur ushqemi do të duhet të ushqemi, ta përtypim ushqimin përpara se ta kapërzejmë, sepse ka një tendencë që çdo gjë që bëhet me nxitim të na dalë përhundësh. Gjeno fjalën pastaj, nëse nuk e përtypim mirë. Ushqimin mirë, se fjala punë e madhe. Ushqimin. E nisim nga ushqimi një herë. Faleminderit shumë Erik. Ne si gjithmonë për kohën dhe për gjithë mendimin që sollën këtu studio. Ne shkëputemi tani, kthehemi vetëm pas pak.